votës. Dhe një nga propozimet tona është vota e detyruar për shqiptarët. E ka Belgjika, e ka Greqia, e ka Australia, e ka vende. Pra, mos të vi dikush dhe thotë që rrin shtëpi, sepse përndryshe zgjedhësit do të paguajë gjobë. Pra, gjëja më e thjeshtë në demokraci dhe më e shëndoshme në demokraci është ditën e diel, ditën e votimit, del, voton, shpreh vullnetin tënd, edhe duke prishur fletën e votimit, por nuk ia shet drejtën e votës nën kërcënim kriminalëve të qeverisë së Tiranës. Në këtë grupin e dialogut nuk aderon Basha dhe deputetet e tij. Shumë kush do të besonte se ndoshta ju e zgjodhët këtë mekanizëm pikërisht për ta përjashtuar atë. Ai që deri dje ishte pjesë e komisionit të reformës zgjedhore dhe për emra të përveçëm pati një luftë politike. Ju e dini më mirë se unë sepse jeni ju një nga ata emrat. E bëtë, ishte kështu, është edhe ky një ndër qëllime tuaja, zotin Luk Bashi? Tuaja, jo vetëm tuaja. Kur mendon vogël, gjende argumentat vegjil. Dhe unë këtu nuk e shpëtoj dot, zotin Bashi. Nuk e shëndosh dot këtë pjesë. Ajo që ishte e qartë për gjithë shqiptarët, për te përpjekjeve të së bashkët. Më thuaj e për këtë, më thuaj e për këtë. Po përpiqem të tregoj si bën. Ta imitoni, po përpiqeni ta imitoni? Se imitoj dot. Okay. Për te kësaj, ajo që kemi parë ne ishte qartë azi, një okupim i asaj që i takonte majorancës dërmuese të opozitës dhe të Partisë Demokratike, që sot për thjeshtësi, pra unë, ju ende nuk thoni që unë jam nën kryetari i Partisë Demokratike, po ka dalë dhe një vendim i gjykatës lartë, që e përcakton qartë që shumë shpejt vula vjen tek demokratët që janë shumicë. Tani për këtë do ta diskutoja më vonë, sepse zoti Sefa sot doli përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Dakor, unë kam parasysh çka thon gjykata. Ka depozituar në gjykatën e apelit një kërkesë të vetën për nxitjen e shqyrtimit të çështjes dhe madje ju ka bërë thirrje juve të dilni dhe të deklaroni se cili do qoftë vendimi i gjykatës, ne do ta pranojmë atë. Ju thoni që sigla dhe vula do të rikthehet shumë shpejt tek ju. Ata thonë që sigla dhe vula do të mbetet tek ne shumë shpejt. Kështu që tani publiku aty do vim ke që mendojnë. Por ajo që kush e lexon, pa kush pak ka pak vullnet politik për të pranuar, jo vullnet politik, më pak edhe arsye të thjeshtë. Kupton që i vendimi i gjykatës lartë e ka mbyllë historinë. Vetëm gjykata apelit duhet ta vonoj. Kaq. Ka bërë një kërkesë për ta shumë mirë ka bërë. Kontribut pozitiv në këtë proces. Po kaq. Ajo që mund po thojë është që Basha okuponte për llogaritë e Tiranës atë që i takon të opozitës. Ne do kishim bërë debate thelbësore me propozime të rëndësishme ku Basha duhet ishte pjesë e komisionit, po jo të kontrollonte karrigen. Ne zota linim kur që 2 vjeta e qëndron të ashtu i vdekur, dhe vetëm të njallësh 2 muajt e fundit. Nuk mund linim një zombi në koridoret e politikës dhe parlamentit shqiptar që është Komisioni Reformës Zgjedhore. Gjiknuri Ali Beha, jo. Dhe këtu nuk ka rëndësi, se që janë gjendit bëj unë, si, se për te politikës, ekspertiza ime ka filluar që nëse jashtë me zgjedhjet. Kështu që kanë rëndësi emrat, që nuk kanë rëndësi emrat, kanë rëndësi eksperienca. Po zoti Ali Beha dhe zoti Ali Beha ka eksperiencë, mund ta ketë më pas, po e ka. Po. Gjiknuri e ka. Dhe ju asoj kohë votuat për qenë aty. Janë plot të tillë për qenë. Jo, në çështë keni parasysh mu Basha mbasi unë dola kundër më hoqi nga drejtimi i reformës. Jo, kuptoj, jo, kuptoj. Por nuk ka rëndësi kjo. E kam fjalën tek emrat e përveçëm, e kam fjalën tek ekspertiza që mund të ofroj gjithkush nga këta emrat përveçëm gjithmonë. Dhe te produkti në fund. E di që kemi avantazh neve, gatishmërinë ose bodirin që të na japi ekspertizë të jashtëzakonshme. Pra pretesa që dinë bëjmë ne lokalisht, janë ata të gatshëm. Kështu që këtu nuk është histori emrash, po është vullneti politik. Dhe Basha këtë e zuri peng si shumë gjëra tjera, okay. Si vullën, si komisionet e tjera. Tani, ne me këtë mekanizëm, kështu si që shërën dhe akord, do përpiqemi që ta qojmë për para procesin reformës e dhore. Sigurisht që mungesa vullnetit apo vullnetit negativ i Ramës mund vrasi jo këtë, po është do lloj mekanizmi tjetër. Ne mund bim dhe akord për këtë, a i përsërin bën veprimet të tjera si që bërin 2020 kur rëzoj dhe akordcine e 5 qershorit. Pra, në këtë aspekt, sfida është shumë e fortë. Nuk mund flasë sot njëri që u humbyll kjo çështje. Nga ana tjetër, në gjithë eksperiencën time, si ekspert apo si politikan, në këto 10 vitet e fundit,
asnjëherë ne nuk e kemi ditur nëse në fillim të reformës do të kishim sukses. Nuk e kemi ditur. Në fund fare, po jemi përpjekur shumë për 6 muaj apo për 1 vit apo për 3 muaj, sa ka qenë afati koha në dispozicion, për të bërë një produkt. Uroj shumë që kësaj radhe do të jetë kështu. Ju jeni të sigurt, me që e prekët pak më parë vet, unë po e vazhdoj. Jeni të sigurt se vula dhe sigla do të rikthehet shumë shpejt tek ju? Po të lexoni vendimin e gjykatës së lartë. Se dhe ata janë sigur që do të mbeten tek ata. Unë nuk e kuptoj pse interpretohen ndryshe ligjet e këtij vendi nga njerëz të ndryshëm, njohës të ligjeve të këtij vendi. Pse ndodh kjo në Shqipëri? Atë pse unë nuk jap dot shpjegim pse. Se nuk është rasti i parë prandaj. Unë po përpiqem që për te asaj që tham, ne që në fillim, në fakt gjykata e lartë ka vendosur se gjykata e lartë nga ana tjetër mund ta vonojë vendimin e tij, por nuk i shpëton dot disa parimesh themelore të sistemit. Për shembull, gjykata e lartë ka thënë, "Ore, verifikoni sepse është shkelje", e ka thënë, "mos verifikimi që i takon te Ali Bejaj tankohesh apo jo." Gjykata e apelit e anashkaloi këtë gjë. E sa, jo, nuk mund kufizoheshit vetëm tek ç'kishte vendosur gjyqtarja, ajo gjyqtarja që u shkarkua nga KPK-ja, nga Vettingu, pse pranoi, një nga arsyet ishte pse pranoi ankimin e Ali Bejajt. Pse? Se nuk ekziston jo në doktrinë, po as në praktikën në jurisprudencën shqiptare, italiane që ka ne ata kemi kopjuar, franceze etj, që bëhesh pal në apel. Duhet të jesh që në shkallë të parë. Dhe këtë e ka lënë detyrë parë gjykata e lartë. Dhe nëse ata thonë ky nuk legjitimohet, mbyllet çështja. Zoti Bylyk Bashi. Nga ana tjetër, të gjitha gjërat që ne u përpoqëm midis tetorit dhe dhjetorit të 2021-shit, 11-tetorit, kur ne vendosëm që do të bëjmë çdo gjë me saktësi milimetrike, sepse do shkojmë prova përpara gjykatës, si u ndërtua kuvendi 11-tetorit 2021. Të gjithë ato e dinë, më hapni një fotografi dhe shihni çka ndodhur. Pra të gjithë kanë parë si gjë të jashtëzakonshme, ato janë prova përpara gjykatës, të cilët i ka shqyrtuar gjykata. E kuptoj. Gjë që Basha dhe kushdo rreth ti nuk i kundërshton dot. Duke patur parasysh sigurinë që vendimi i gjykatës lartë i konfirmon këtë moment. Okej, tani duke patur parasysh edhe sigurinë që për shfaqjen ata në publik, çfarë ndodh nëse Po, sigla dhe vula konsulentët, konsulentët izraelit i thon, kur dilni duhet dilni të qeshur dhe të sigurt. Pastaj është e vërtet kjo që konsulentët izraelit. Nëse i kanë akoma, po deri vonë kanë qenë. Ti janë apo si janë të vërteta çfarë thon, nuk ka rëndësi, po duhet ta thuash i qeshur dhe i bindur në atë që thua. Kurse ne un po flas duke ju referuar vendimin e gjykatës. Kjo është diferenca në këtë aspekt. Presim që vendimi dali shpejt i apelit që ta mbylli këtë çështje. Po unë nuk besoj që edhe ju dhe shumë kush kanë një diskutim se ku është majoranca e votuesve, e anëtarëve dhe e strukturave të pas vet ata nuk kanë diskutime, po ndërkohë po tani ç'është kjo demokracia, ç'është kjo demokracia kur duke qenë minorancë thuaj ja majorancë. Ktu përmbyset themeli i parimeve demokratike në kushtetun. E kuptoj. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak, deputeti i Partisë Socialiste